bindja e Lëvizjes Socialiste për Integrim, po besoj edhe bindja politike shqiptare, është që nuk ka asnjë kthim mbrapa lidhur me zbatimin e ligjit për dekriminalizimin, i cili, siç dihet, është miratuar me konsensus në parlament. Unë besoj që pikërisht kjo bindje, që udhëhoqi hartimin e këtij ligji konsensual, pas një procesi të vështirë për një viti, në mënyrë natyrshme do të na çojë, dhe unë e kam këtë bindje, drejt një konsensusi të ri, pasi konfliktualiteti dhe acerimi për të çdo limit i klimës politike është i panevojshëm, dhe ajo që na mbetet përpara për të gjetur konsensus, besoj është shumë më pakët, shumë më lehtë nga ajo që kemi harritur në raport me ligjin e dekriminalizimit dhe ndryshimet kushtetuese që shoqëruan atë. Ndaj besoj që dita parlamentare, por dhe momenti do të vinë, besoj do të ecim dhe do të shërbejmë deri të gjetjes një konsensusi të ri, i cili e theksoj nuk besoj që është i pamundur.